vjen lajmi i shumë pritur, presidenti Macron heq veton për Shqiprin. Presidenti Francës Emmanuel Macron ka hequr veton për Shqiprin dhe Maqedoninë e Veriut, duke folur në konferencën e sigurisë në Myni, Macron tha se nuk i pëlqen termi veto franceze, duke pretenduar se kishte shumë vende që kundërshtuan hapjen e negociatave tetorin e kaluar. Vendimi për të hapur negociatat e pranimit me Maqedoninë e Veriut dhe Shqiprin do të merret pasi procesi pranimit të reformohet dhe nëse ka besim se do të funksionoj, kështu u shpre Macron. Si pas Macron, parakushti për hapjen e negociatave është që rregullat të ndryshohen pasi procesi nuk është shumë transparent. Presidenti francez tha gjithashtu se procesi duhet të jetë i qartë dhe i kthyeshëm dhe se BE duhet të jetë në gjendje të largohet nëse nuk funksionon. Kur flasim në mars, ne do të shohim se çfarë thot Komisioni Evropian. Çfarë përparimi kanë bërë vendet dhe nëse kanë besim se do të funksionojë, ne duhet të jemi në gjendje të fillojmë negociatat, tha Macron. Sipas tij, ankorimi i Ballkanit Perëndimor në Evropë është një objektiv strategjik. Nëse duam të përfshijm Ballkanin Perëndimor në Bashkimin Evropian, duhet të investojmë në infrastrukturë, kulturë dhe gjuhë, tha Macron.